Rësaj mirë është... A bon me thirë Dugi, bon me thirë Dugi. Normalisht mundemi me Dugi, a muna me thirë Dugi. Mund është me... Hajde Dugi, vjen me neve Dugi. Qa mere mikrofonin Dugi? Jani pije, një mikrofon. Hajde Dugi, urna Dugi, mirëse erë dhe në kjo në posë. Mirëma. Po du me thonë shumë faleminderit që pranove me që jenë këto të edit këtë presionin që e keni sëtë. Faleminderit se kësha lëshu këto. Duke po më vjen mirë që jemi këto, që jemi energjinë, që jemi disponimin. Mirë shumë, fantazi, peshehni. Finally, ke pru diçka, është shumë e madhe, u realizua edhe në Prishtinë, po më vjen shumë mirë, jam shumë i ekzaltum, nëse më i me thonë, për një ngjarje të tillë që ndodhë në krye qytet, qysh te po njesh? Si organizator, po ndina shumë mirë, mas i krej se ndë dy në të shkush fantazi, në me thonë peshehni në chill zone, në backstage, pjesën e përpara që janë veç artistat, janë veç të performu në main stage, kështu që që me thonë, happy days. A je gzu që e ke po qikën, sa të atje. Qysh po do këtë kur po e shak këjtë rezultatin e punës, që e dim që ka qenë punë e pandalqme që sa ko, po e shak të shku që s'ka mirë, qysh është kjo ndjenjë? Ndjenja është shumë, s'pë di që është me përshkru, është një knatësi e madhe, po ma shumë po gëzona që tri tanë kanë mundësi me konë pjesë një eventit tilë, me i pa artistat qëfare nuk kanë mundësi me i pa për shdo dit, edhe që që keni pa, dhe me thonë, sot e filojmë edhe kampanjen Set Me Free. Set Me Free, një super kampanjë. E cila po shpresojmë që në 4 ditët e ardhshme do të trend në mediat sociale botnore, edhe zani i trive të Kosovës do të ndihet. Ja ma veç pak Dugin, Dugi, a e konë. Hade. Qabuna e mirë. Qabuna e ti kuje. Atmosfera e jashtë zakonisht po e kemi nga njerë dhe në dalja atje. Atmosfera që po e shojmë, është gërmia e stërmbushur. Aje elektrizu heçte për veti. Pavarësisht aty në stresëve, probleme ose diçka sonde që shkime ka luti. Sonde unë e komu knaqë mas shumë ti. Po a, edhe na bashkë me ty që të jena, dere në nane gjysë kemi me festu, më vonë kemi me u bashkan gjitha asoj zonës atje, kështu që po shpesoj që kemi me kalu jashtëzakonisht bukur. Keni me kalu mas mirë tim botë, faleminderit shumë. Duke, faleminderit shumë që gjithë e ko. Kena emision edhe je me njëve. Faleminderit. Që më tonë natën e mirë, kalu mirë. Nëse në avyna i sen, do këtës. Duke ka shku. Nëse në avyna i sen, atë thirin prapë.